këtë edicion do të ndiqni. 13 vrasje të regjistruar në Kosovë brenda periudhës janar-qershor 2026, 6 më pak se periudhën e njëjtë të vitit 2025. Mbohet provimi pranues në Universitetin Femi Agani në Gjakov. Doktori Rën Hoxha liston një varg këshillash si të mbrohemi nga temperaturat e larta. Përshëndetje, po filloj me edicionin qendror të lajmeve këtu në televizionin Syri. Gjatë 6 mujorit të parë të vitit 2026, numri vrasjeve në Kosovë ka shënuar rënje, krahasuar me të njëjtën periudhë kohore të vitit të kaluar. Të dhënat e policisë së Kosovës bëjnë të ditur se nga janari deri në qershor 2026 janë regjistruar 13 vrasje, 6 më pak se në periudhën e njëjtë të vitit 2025. Në 6 muajt e parë të vitit aktual në nivel vendi janë regjistruar 13 vrasje. Nga Policia Kosovës thonë se në këtë periudhë kohore janë regjistruar 6 vrasje më pak se në 6 mujorin e parë të vitit 2025. Eksperti i sigurisë Refki Morina thotë se asnjë problem i konfliktit nuk mund të zgjidhet me dhunë, duke u bërë thirrje institucioneve që në bashkëpunim me ato shoqërore të koordinojnë punët e tyre në mënyrë që të minimizohen veprat penale që kanë të bëjnë me vrasje. Parandalimi i rasteve të tilla të vrasjeve, plagosjeve të tjera fillon nga familja, nëpërmjet shkollës, nëpër krahët policisë, pastaj të gjykatave, prokurorisë e tjera, në mënyrë që ato të jenë më azhure, më të shpejta në zgjedhjen e rasteve të landeve e tjera, dhe kështu që edhe institucionet shtetërore, po edhe ato shoqërore së bashku të koordinojnë punën e tyre në mënyrë që të minimizohen këto vepra penale, të cilat janë më të rënda në bazë kodit penal. Mirë po, përkundër rasteve të regjistruara, eksperti i sigurisë Morina pohon se Kosova mbetet vend i sigurt për të jetuar fal policisë dhe gjyqësorit që ka. Kosova është e sigurt, për arsye se kemi një polici e mjaft profesionale, kemi gjyqësorin, prokurorin që do të thotë janë të njohur edhe në aspektin ndërkombëtar si institucione kredibile, po edhe profesionale. Prandaj duhet një punë sistematike edhe institucionet sigurisë, do të thotë patrullime të vazhdueshme në vendet ku mendohet se ka armë ilegale, patrullime në lokalet të natës, patrullime të ndryshme, por një koordinim i mirëfillt mes prokurorisë, gjykatave, në mënyrë që të jenë sa më vigjilente, sa më të shpejta efikase në zgjedhjen e rasteve landeve. Ndërkohë, si një nga masat parandaluese të përdorimit të armëve që rezultojnë edhe me vrasje, është konfiskimi i armëve pa leje, ku vetëm gjatë vitit të shkuar, policia ka konfiskuar 1931 armë të ndryshme. Në të gjitha programet të Universitetit Femi Agani në Gjakov, sot është mbajtur provimi pranues për studentët e rinj që do të bëhen pjesë e vitit akademik 2026-2027. Studentët e sistemuar në salla përkatëse ju nënshtruan testimit për të fituar një vend studimi në programin e zgjedhur. Gjatë të hënës, nga ora 10, kandidatët që duan të vazhdojnë studimet në Universitetin Femi Agani në Gjakov ju nënshtruan provimit pranues për 11 programe studimore që ofron ky institucion i arsimit të lartë. Procesin e provimit pranues nga afër e përcjelli edhe rektori i universitetit, Drilan Bunjaku, i cili u interesua për mbarvajtjen e testimit dhe organizimin e procesit. Interesimi i kandidatëve këtë vit ishte i kënaqshëm të gjitha programet, e gjithashtu edhe për Fakultetin e Shkencave Aplikative. Interesim fatëbarësisht nga studentët nga të rinjt, numri i përcaktuar gjithmonë vjen edhe nga ministria, në gjithsesi kemi të përcaktuar 30 numrin e studentëve. Kotat janë të ndara si gjithmonë, është të rregulluara me rregullore të universitetit edhe të pjesës nga Ministria e Arsimit, dhe normalisht 12% i gjithë tërësisë së studentëve shkon për minoritetet, edhe për 5% që është edhe për trojet. Njëra nga kandidatët tregoi se cilin drejtim ka zgjedhur dhe cilat janë përçmëritë e saj. Kam zgjedhur edukimin fillor, do të thonë bachelor. Kam zgjedhur se do të thonë prej kur kohën e vogël, do të thonë ka pëlqyer edukimi dhe kam pas ëndër për shkak për më bëu mësuese. Edhe prandaj e morë këto dhe besoj që kemi pas rezultate të mira.
Rezultatet preliminare të provimit pranues pritet të publikohen brenda 24 orëve, ku do të bëhen të ditur edhe emrat e studentëve të rinj që do t'i bashkohen në Universitetit Femi Agani në vitin e ri akademik. Kosova ka regjistruar normën më të lartë të inflacionit vjetor të çmimeve të konsumit në Ballkan gjatë muajit qershor, sipas një përmbledhje të publikuar nga Cosdata. Ky raport nxjerr në pas sfidat ekonomike me të cilat po përballet Kosova, duke u vendosur vendi në krye të listës për rritjen e çmimeve në Ballkan. Kosova ka regjistruar normën më të lartë të inflacionit vjetor të çmimeve të konsumit në rajonin e Ballkanit gjatë muajit qershor. Sipas Cosdata, inflacioni në Kosovë ka arritur në 6%, duke renditur vendin të parë në rajon për rritjen e çmimeve të konsumit. Rritjet e çmimeve janë regjistruar te ushqimet dhe pijet jo alkolike me 3.9%, kujdesi personal dhe shërbimet të ndryshme me 3.2%, mobiljet dhe pajisjet shtëpiake me 3%, veshjet dhe këpucët me 2.3%, rekreacioni, sporti dhe kultura me 2%. Sipas Agjencisë së Statistikave të Kosovës, rritja vjetore e çmimeve është ndikuar kryesisht nga shtrejtimi i transportit me 13.7%, strehimit, ujit, energjisë elektrike, gazit dhe lëndëve tjera djegëse me 11.1%. Pas Kosovës, renditen Bullgaria dhe Bosnia-Hercegovina, të dyja me 5.6%, ndërsa Kroacia ka shënuar 4.5% dhe përfund Greqia me 4.4%. Përshtypjet për Gjakovën i ka shumë të mira gazetarja britanike Alice Taylor. Ajo vlerëson se Gjakova është qytet që frymon 100% shqip dhe nëse i duhet të zgjedh mes Prizrenit dhe Gjakovës, zgjedhja e saj mbetet kjo e fundit. Alice Taylor është gazetarja britanike që erdhi në Shqipëri për një vizitë reditore, por u dashurua me treva shqiptare dhe nuk u largua më. Madje ajo ka gjetur një tjetër dashuri të madhe për Gjakovën. Por si u gjend Alice këto, mjaftoi një vizitë rastësishme për të kthyer në qytetin pa të cilin ajo nuk bën dot pa të. Herë parë në gjenë në Gjakovë në vitin 2018, me baba e vajzës, tani jam ndarë, po më shkoni tropoje, edhe do të eksploron, pak edhe do të kthej në Shqipëri, ai tha do të kalon nga Gjakova, sepse është një qytet shumë i bukur, ka historinë e gjatë dhe ka një çështje bazar, shumë i bukur. Edhe unë kalon edhe unë bleve një djep. Jo për vajzës, po sepse është i bukur, edhe unë mbaj mend dhe pronar duqanit është pak confused, pse një vajzë e huaj do të ble një djep. Po tani unë kam një shtëpi e madhe, një depi e madhe nga Gjakovës edhe ka gjithë lodrë vajzës brenda. Në rrjetet e saj sociale, Alice nuk e fsheh dot. Gjakova për të është një shtëpi e dytë. Por çfarë e bën këtë qytet kaq komod sa të fal me një herë ngjesinë e shtëpisë? Numër 1 Njerëz, sepse Njerëz është shumë ngrohtë. Gjithë shqiptarët është mirë, është dashur, por në Gjakovë të gjithë është si shokë dhe shoqe. O Alice, si kur ktheu prap, hajde në shtëpinë time. Unë kam shumë shokë dhe shoqe, njerëzit nga Gjakova ka shumë mikpritje. Për te mikpritjes, ka edhe diçka tjetër që mban lidhur pas këtij qyteti. Unë kam një problem, sepse kur erdhe në Gjakova, kur kthej në Shqipëri kam marrë 1 kile, minimum nga ushqimi, sepse ka shumë djathë, dhe havjare, dhe bukë, dhe salmone, dhe mishi. Midis dy dashurive të saj në Kosovë, Gjakovës dhe Prizrenit, vendin e parë nuk ja zë askush. Për Alice, Gjakova mbetet unike, sepse frymon 100% shqip. Gjakova numër 1, edhe është vërtet, Gjakova numër 1, po më pëlqen shumë Prizreni. Po është shumë diferent nga Gjakova. Ka influencë më fort nga Ottoman në Prizren, po Gjakova është 100% shqiptar. Është depi e kulturës shqiptar. Dhe krenar për Shqipëri edhe shqiptarës është më fort. Prizren patjetër është shqiptar, po ka një mënyrë tjetër. I hope I don't upset anyone, po është shumë i bukur Prizren edhe më pëlqen shumë, po Gjakova është si Shqipni. Por rrugtimi i saj në Gjakovë shkon për te bukurisë. Alice ka realizuar një dokumentar për të kaluar në dhimbshme të këtij qyteti, duke i treguar botës tmerret e luftës. Një përballje me rrëfime të rënda, të cilat nuk ishin as pak të lehta për të kaluar. Pas mbarova zhirimi për dokumentar,
unë kam shumë të mbjet, edhe unë kam marrë 1 javë pa punë, sepse ka pak second hand trauma, edhe në fakt unë kam pak intervistë me njerëz edhe nuk transmituar, sepse njerëz ka shumë dimshe të qanë intervistë edhe për mua nuk është etik për të transmituar të gjitha. Sepse nuk ka justice, drejtësi për gjithë crime nga lufta. Edhe ka shumë familje, shumë njerëz humbi pjesë familjes, nuk ka drejtësi, edhe do të shpjegoj për gjithë botën situatë. Të flasësh me një dashuri kaq të pastër dhe të madhe për një qytet ku nuk e lindur, Alice Taylor, është absolutisht një pasuri e çmuar për Gjakovën. Rjeti të dyqaneve Dea Center në Gjakov nga sot i është shtuar edhe një brend i ri. Tashmë Baukom është partneri autorizuar për rajonin e Gjakovës i brendit Vivax. Kronika në vazhdim në një me të reja të fundit të këtij bashkëpunimi. Ambienti i shtëpisë kompletohet kur pajiset me elementet elektroshtëpiake. E për këtë, ka menduar Dea Center në Gjakov që në kuadër të Baukom sot ka zyrtarizuar brandin krahët Vivax. Sepse zgjodhen Vivaxin, na tregoi drejtori i Baukom, Artan Shala. Zgjodhen Vivaxin sepse është një brand i dëshmuar për cilësinë, teknologjinë moderne dhe raport shumë të mirë mes çmimit dhe cilësisë. Besojmë se është pikërisht ajo që kërkon tregu ynë. Shala na tregoi edhe për një ofertë unike për klientët. Përveç produkte cilësore, kemi sjellë edhe një ofertë unike. Klientët tonë mund të përdorin produktin Vivax deri në 30 ditë dhe nëse nuk mbeten të kënaqur, mund ta kthejnë dhe t'i marrin parat mbrapsht. Kjo tregon besimin që kemi dhe cilësinë e produkteve që ne ofrojmë. Sepse Vivaxi zgjodhi Gjakovën, e tregon vetë përfaqësuesi i këtij brendi. Ne shohim potencial në Gjakov dhe planifikojmë që të kemi brandin Vivax në secilin qytet të Kosovës, së paku më 1, 2 apo 3 dyqane të tilla. Ne si kompani kroate kemi raporte shumë të mira me Kosovën dhe kompanitë këtu. Është e lehtë të punojmë këtu dhe kemi rezultate të mira çdo herë. E për këtë event, foli edhe këshilltari i ambasadës kroate në Kosovë. Është detyra jona që të promovojmë çdo kompani kroate dhe të forcojmë marrëdhëniet ekonomike mes Kroacisë dhe Kosovës. Dhe në këtë aspekt jemi këtu si mbështetës dhe jemi shumë të lumtur për këtë ngjarje. Dea Center në Gjakov, pas brandit Baukom, synon që përmes brandit Vivax të sjellë risi dhe produkte kualitative për klientët, si dhe për të ofruar vende të reja pune, me qëllim përmirësimin e produkteve për klient dhe përmirësimin e ekonomisë vendore. Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik në Kosovë sërish ka rekomanduar qytetarët që të jenë të kujdesshëm gjatë ditëve me temperatura të larta, ndërsa doktori Rën Hoxha, duke folur për kujdesin që duhet të kenë grupet më të rrezikuara, ka listuar edhe një varg këshillash që duhet i përmbahen qytetarët gjatë ditëve me shumë diell. Temperaturat e larta kanë rikthyer thirrjet për kujdes të shtuar nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës. Ekspozimi gjatë në vap mund të shkaktojë probleme për shëndetin. Për rreziqet që sjellin temperaturat e larta, na tregon doktori Rën Hoxha. Me qenë se jemi në pikun e sezonit të verës, atëherë për shkak persistimit të temperaturave të larta, kemi të bëjmë edhe me problematika shëndetësore që munden me u paraqit si pasojë këtyre temperaturave, sidomos tek moshat të cilat janë mosha të shtyra dhe të cilat kanë probleme të cilat janë kronike, siç janë problemet kardiovaskulare, pulmonare apo renale. Problematikat lidhen kryesisht me pjesën e çrregullimeve në kuadër të këtyre problemeve kronike shëndetësore, siç është për shembull hipertensioni, mirëpo mundet me pas edhe problemet e tjera si që janë për shembull pjesa e plagështisë, pjesa e kollabimit apo dhe probleme të tjera. Ndjeshmëri më të madhe ndaj temperaturave të larta kanë disa kategori të veçanta, për të cilat kërkohet kujdes i shtuar. Janë mosha e shtyrë mbi 65 vjeç, mirëpo janë edhe fëmijët prej moshës foshnjore deri në moshën 5 vjeçare, për shkak se mekanizmat metabolik të tyre janë më të paaftëm ju përshtat këtyre ndryshimeve temperaturave të larta, mirëpo domosdoshmërisht një kujdes të shtuar duhet me pas edhe gratë shtatzana, për shkak se janë të kaluar në një fazë e cila gjithë metabolizmin e tyre në një farë forme e kanë reduktuar. Për të shmangur pasojat nga vapa, doktori ka dhe disa këshilla.
Është shumë rëndësishme që me ikë sa më shumë që është e mundshme, qëndrimit në diell apo në ambiente të jashtme, sidomos në pikun e ditës, prej orës 10 deri në ora 17, është shumë rëndësishme që aktivitetet ditore, të cilat është e detyrueshme secili prej nesh me i kry herët mëngjes ose në mramje, po ashtu edhe në momentet kur kemi domosdoshme me dalë jashtë, është e rëndësishme me mbrojt mjete mbrojtëse, me përdor mjete mbrojtëse, siç është për shembull kapelja, po ashtu me përdor syza dhe me përdor edhe krem me faktor mbrojtës kundër rrezatimit ose kundër diellit mbi 30. Është e rëndësishme me përdor rroba sa më të lehta, me ngjyrë sa më të qeltë dhe po ashtu me material sa më të butë, pambuk ose material të lirit. Po ashtu është shumë e rëndësishme që në kuadër të masave të përgjithshme të cilat duhet me u ndërmarr, me pas kujdes edhe me pjesën e ushqimeve të cilat i konsumojnë popullata, për shkak se është e rëndësishme me konsumu fruta dhe perimet të sezonës, të cilat kanë përqendrim më të shtuar të lanxheve, të ujit, dhe domosdoshmërisht me reduktu sa më shumë që është e mundshme përdorimin e ushqimeve të fërguara. Doktori gjithashtu rekomandon konsumim të rregullt të ujit, ndërsa personat me sëmundje kronike të monitorojnë vazhdimisht parametrat jetësor, si tensionin arterial. Po ashtu, nëse shfaqen simptomat të dehidrimit si kokdhembje, marramendje, dopsi apo dritje, qytetarët duhet të paraqiten sa më parë tek mjeku familjar. Në vazhdim të ndjekim parashkimin e motit për ditët në vije. Para se të ndami të ndjekim edhe një titujt kryesor të këtij edicioni. 13 vrasje të regjistruar në Kosovë brenda periudhës janar-qershor 2026, 6 më pak se periudhën e njëjtë të vitit 2025. Mbahet provimi pranues në Universitetin Femi Agani në Gjakov. Doktori Rën Hoxha liston një varg këshillash si të mbrohemi nga temperaturat e larta. Këtu merr fund ky edicion qendror i lajmeve. Ju mund të vazhdoni të na ndiqni në televizionin Syri si dhe në rrjetet tona sociale. Mirupafshim.